Përshëndetje. Ku fshihet djalli dhe atje ku fshihet ai, çfarë bën? Këtë temë do trajtojmë sot në këtë emision të radhës thesar me Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja. Mirë se të kam në studio. Mirë se ngjete. Hoxhë e nderuar, në fjalorin e njerëzve, edhe të atyre që janë fetar, po dhe ata atyre që nuk janë fetar, fjala djall zë një vend të rëndësishëm në jetë, në komunikimet e zakonshme. Madje ekziston dhe ajo thënia, djalli fshihet në detaje. Leta fillojmë me pyetjen e parë, ose më sakt me atë parantezën e parë. A ekziston djalli dhe ku fshihet ky? Ose më sakt, para se ti të bësh sjarimet, le të marrim thesarin, Kuranin e Zotit, prej aty ku ne marrim atë lëndën e duhur për t'i shpjeguar gjërat e kemi gjithmonë. Ndërkohë që ti do të bësh Kur'an, do thoja ndonjëherë përdoret edhe me term lavdruese, shejtan, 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 dhe atë do të sjerojmë. Po, unë po i referohem një ajeti kuranor që vjen nga surja El Araf. Ne ju krijuam e pastaj u dham formën, e u tham ëngjëve, për ju luni në sejdë Ademit. Të gjithë ju përulën përveç Iblisit, ai nuk ishte nga ata që u përulën. Allahu tha, çfarë të pengoj ty të mos përuleshe, kur të urdhërova, ai u përgjigj, unë jam më i mirë se ai, mua më krijove nga zjarri, kurse atë e krijove nga balta, në një farë mënyre vetë në gojën e ëngjëve, do të bërë sjarimi që djalli quhet ndryshe dhe Iblisi, dhe më thonë, ai ka disa emra, njët me emrin djalli, njët me emrin shejtani, njët me emrin Iblisi, po edhe në gjuhën jargone, edhe drejqi, dhe më thonë, pra ka disa emra. Normalisht që ajeti i kuranor përcakton qartë se ai ekziston, pra nuk është thjesht diçka që mendojnë njerëzit se ka diçka të keqe. Po, është një krijim i fantazisë, është e keqja vetë që merr një emërtim të tillë. Po. Është diçka që është prezente, ekziston, Zoti e ka krijuar dhe pikërisht në surën El-Araf, Zoti paraqet situatën se si ka ndodhur, domethënë kur është krijuar dhe njeriu i parë Ademi alayhisalatu sallam. Zoti tregon se krijimi i Iblisit është bërë nga flaka, nga zjarri. Pra është një qenie e cila vazhdimisht nxit ngacmon sa herë që është prezente gjithmonë ngjall urrëti ashtu si zjarri që çdo gjë që ekziston dëshiron ta djeg edhe djalli mallkuar çdo gjë që është domethënë normale dhe zhvillohet normalisht nuk dëshiron të zhvillohet normalisht. Normalisht ne nuk mund të hedhim gjithë fajin djallit po ose shejtanit sepse edhe njëri ka po atë vendin e tij domethënë në të mirën dhe në të keqen. Po nuk duhet mohim se shejtani ka ngacmime të vazhdueshme për njeriu, për ta orientuar atë nga e keqja, siç ndodhi me Ademin alayhissalam, pra me njeriu e parë dhe me Havan, pra me bashortën e tij, dhe kështu ai do të vazhdoi vazhdimisht të ngacmojë njeriu ose ta orientojë njeriu, ta drejtojë atë nga e keqja. Në ajetin kuranor të surës El-Araf, Zoti tregon se njeriu është krijuar nga balta, djalli i mallkuar është krijuar nga flaka, nga maja e flakës, si themi, dhe pastaj çdo gjë tjetër është krijuar prej ujit. Na tregon Zoti i madh natyrën e djallit, kështu që në një rast profeti alayhisalatu selam kur pa një që ishte shumë i mërzitur, shumë i nxehur, i tha dikujt që kishte pranë, i tha ky tha, a them diçka tha që po ta thot ai në këtë moment pa ishte dikush i shumë i mërzitur, shumë i nxehur, domethënë. Tha un kam një fjali që po ta thot ai në këtë moment do të qetësohet më një herë. I tha profet, ma thuaj atë fjalin që ti them atij. Dhe i tha profeti, thuaj thot audhu billahi minash shaitani rrajim. Çohet ky dhe i thot o filan, profeti thot që po të thuash këtë fjalin do të qetësohesh. Ai tha ik se nuk e them. Pra, domethënë natyra e djallit është mendjemadhësia, krenësia, edhe natyra e tij është futja po, e urrëties. Kemi ajetin kuranor tjetër, të gjithë ëngjët së bashku për ulën në sejdë përveç Iblisit. Ai u bë mendimadh e një nga mohuesit. Zoti tha, o Iblis, ç'të pengoj ty që të mos përuleshe në sejdë para atij që kam krijuar vetë me duart e mia? A mos u bërë mendimadh apo mendon se je nga të lartët? Pra, e përcakton në një farë mënyrë dhe statusi, pra, ajo arrogancë. Natyrën e tij, arroganca. Pra, që të sqarojmë.
djalli ekziston, është real, por i përket botës transcendente. Bravo. Ai, domethënë ekziston, por është pjesë e gajbit, pra e botës të cilën ne nuk e padukshme, të cilën ne nuk e hetojmë dot. Ne përjetojmë gjurmët e tij, ne prekemi nga pasojat dhe inspirimet e djallit, pasi çdo njeri e ka një djall në veten e tij, ashtu siç e ka dhe një engjull në veten e tij, profeti alayhis salam. Po, pra jo, më kujtua libri i një psikologu, Bedridedës, që pa të bërë librin edhe ëngjëlli edhe djalli, ndodhen brenda tek i gjalli, pra në një farë mënyrë kjo ka një vërtetë. Kjo është vërtetë, profeti alayhis salam thotë, çdo njeri e ka një ëngjull brenda tij dhe çdo njeri e ka një djallë brenda ti, dhe për çdo rast dhe për çdo situatë njeriu në jetë është i orientuar me dy orientime, të mirën dhe të keqen, të durin dhe të gabuarin. Kështu që nëse njeriu do ta bëjë një të mirë, e ka një orientim të parë që thotë bëje, pastaj vjen një orientim i dytë që thotë po lërë për më vonë, lërë për kohë tjetër, pse do të ngutesh etj. Dhe për çdo të keqe njeriu e ka një orientim që mos e bëj ose e ka një ndjenjë të brendshme që s'duhet ta bëj, po e ka edhe një ndjenjë tjetër që ta bëj për interesa X apo Y. Kështu që çdo njeri brenda vetes ti, domethënë ka i ka të dyja, domethënë edhe të mirën edhe të keqen, pavarësisht se njeriu pastaj është ai i cili merr vendimin, e si pasojë të këtij vendimi që merr njeriu do të shpërblehet ose do të dënohet. Pra, thjesht shejtani bën atë ngacmimin, thjesht engjëlli jep orientimin, pastaj njeriu bën rolin e arbitrit, ndjek këtë apo ndjek të tjetrin. Kjo prirje njerëzore është për t'i materializuar në një farë mënyrë disa fenomene ose si mund të themi, dhe edhe në këtë rast ka ekzistuar një prirje pra për ta vizatuar në një farë mënyrë djallin që në gjithë herët normalisht nuk vizatohet i këndshëm ose i bukur. Pra në qovë se i thuhet një njeriu të ndërgjeshëm, që ka një farë ndërgjegje, vizatoj e djallin të të bënë atë sa më shëmtuar mundshëm dhe do t'i vë madje dhe brirë. Si mund t'a zbërthejni këtë prirje? Normalisht në përgjithsi është njerëzimi... Gunga, brirë, po. Në përgjithsi njerëzimi... Më falë, asë kush nuk e vizatoj djallin me flokë, me fjallë, dhe thamë, me pamit këndshme, po themi me... Me veshjet mirë, me veshjet këndshme. Në përgjithsi, domethënë njerëzimi është orientuar drejt asaj që djalli është diçka e keqe, diçka që gjithmonë orienton tek e keqja, e si pasoj imagjinata njerëzore është munduar që ta paraqesë sa më keq dhe sa më shëmtuar. Normalisht kjo imagjinatë njerëzore mund të ketë edhe një origjinë profetike në mënyrën se si përshkruhet djalli. Për shembull, brirët e djallit janë përmendura në hadith. Kështu që marrë shkas nga hadithi, për shembull, ose çfarë mund të përshkruhet në përlibrat e tjerë, dikush edhe mund të ketë shkuar drejt tek portretizimi i djallit, po faktikisht ne nuk mund të kemi, domethënë, një orientim të qartë se si mund të jetë, po thjesht edhe ndoshta ai mllëfi njerëzor për ta paraqitur djallin sa më keq apo për t'ia lënë fund e fundit gjitha të këqija çfarë ndodhin, për t'ia lënë djallit, për t'ia lënë shejtanit. Ne po e komentojmë në numrin 1-s. Është një apo janë shumë? Djalli, si më thënë, ose shejtani, iblisi, i pari tyre është një. Pastaj ai... Si në rasin e njeriu, themi njeriu si figurë, si fenomen, dhe pastaj bëhet fjalë për shumë njerëz. Për shumë njerëz, po kështu edhe shejtanët janë shumë. Pra llogaritë e çdo njeri ka një shejtan të vetin. 7 miliard njerëz, 7 miliard janë vetëm tek çdo njeri që ekziston, domethënë. Ndërsa ai është i madhi, ai është, si më thënë, djalli ose shejtani, iblisi është i pari i tyre, si më thonë, në botën e djajve, në botën e gjinve, dhe më thonë. Ku qëndrojnë këto? Ku vërtitëm, për shemë? Ka vende që klasifikohen, për shemë, si vende ku këtu mblidhen këto? Tu bojnë, në i fa mënyre. Përsa i përket si përfaqës të tokës. Atër si që thamë, po. Ose aspekteve, ose ambjenteve urbane, po themi, ambjenteve zakonshme tjetës. Si që thamë, djalli, në më thonë, është një krijesë që ka të bëjë me të fshehtën, dhe e folura për të ka nevojë që të argumentohet. Kështu që nëse do themi për vendin e djallit, se ku është një transmitim që thotë shejtani, çdo ditë djalli, pra iblisi, e vendos fronin e tij mbi oqean, dhe aty vinë të gjitha raportet e djajve në përbotë, se çfarë kanë bërë, derisa vjen njëri prej djajve të vegjël, le të themi, dhe i thotë unë i vura filanit derisa vodhi, thotë mirë, po s'ke bërë ndonjë gjë të madhe. Thotë tjetër unë i vura filanit derisa rani i moralitet, thotë mirë, po s'ke bërë ndonjë gjë të madhe. Derisa vjen dikush dhe raporton, thotë unë i vura filanit dhe filanit, burrë dhe gruas, bashkëshortit dhe bashkëshortes, derisa i ndava i çova në divorc,
thot djallit ti, po ti ke bërë një punë shumë të madhe, zbret djalli i madh, pra Iblisi nga froni i ti, e merr këtë të voglin e hipën front dhe i vendos për disa minuta, për disa kohë, kurorën e djallit mbi kokën e tij që edhe ai të ndiej, domethënë se është dikush që ka bërë diçka. Pse që ka veçuar këtu ndarje bashkëtorë? Për shembull edhe një ndonjë vepër tjetër që sepse ka shumë vepra dhe shumë gjëra të rënda kjo. Shumë gjëra të rënda. Një ndarje bashkëtorë, një divorc ne sigurisht nuk është gjë mirë, po futet ke gjërat normale, po themi tjetër, se është e habitshme kjo gjë. Faktikisht ruajtja e familjes është gjë më e rëndësishme, domethënë që ka shoqëria. Në momentin që kemi një familje të konsoliduar, një familje që funksionon ashtu siç duhet, domethënë shoqëria ka premisa për mirë. Dhe në momentin që ka shturje në një familje, ka çarje në një familje, ka ndarje në familje, divorci shtohet shumë, do të thotë se edhe premisa për të ardhmen e asaj shoqërie nuk janë premisa të kënaqshme. Për këtë arsye, domethënë, gjëja më shumë që e kënaq djallin, gjëja më shumë që e kënaq shejtanin është divorci, sepse pastaj ka shturje, ka mungesë kontrolli, ka humbje edhe të fëmijëve, me kuptimin që fëmijët mund të kalojnë në një situatë që domethënë nuk kanë atë kontrollin e duhur, humbin kujdestarinë e njëjtë ndaj prindërve, plus që sidomos në shoqërinë tona, fëmijët e divorcuar në thonjë za janë disi të diskriminuar në thonjë za, domethënë shihen me një sy tjetër kështu me radhë. Sepse prindi është mburoja më e mirë për fëmijët dhe familja është qeliza më e rëndësishme e shoqërisë. Ti tregove diçka që ka të bëjë me aktet e tyre, me vendodhin, me vendodhin ku janë përqendruar, tash po ta banalizojmë thonë se muhabetin, po jetojmë fushat elektorale, përqendrohen për shembull shejtanët dhe këto tubimet elektorale ku thuhet që jepen shumë premtime që nuk mbahen? Normalisht që po, sepse edhe premtimet e rrema janë premtimet mashtruese ose premtimet e gënjeshtërta janë pjesë e strategjisë e Iblisit. Ai gjithmonë ka premtuar rrem, Ademit alayhis salam. Çfarë i tha? A të tregoj për pasurinë që nuk hele dullu kuma ala shëgjerët e lkulde u mulkin la e bla, aty të regoj për përjetësin dhe për një pushtet që nuk do t'ju humbë kur, Ademi dhe Havaja ishin në gjenet. Gati premtim elektoral, po po thama është në thelbë. Ademi a.s. dhe Havaja ishin në gjenet, pra aty e kishin edhe pushtetin e përhershëm dhe jetën e pasosur, dhe përthonë, aty ishin përjetëshëm. E thjesht i ngacmojnë në diçka që është në natyrën e njeriut që e do përjetësinë dhe i mashtroi faktikisht Ademi alayhis salam, mas i doli nga xheneti vdiq. Mas i doli nga xheneti, domethënë nuk është se pati ndonjë pushtet kush e di se çfarë, pati për një kohë caktuar tokë dhe më kaq mbaroi. Pra dua të them që shejtani si vend ishte ai që tham, ndërsa ekziston ose prezanton në çdo vend ku adhurohet dikush tjetër përveç Allahut. Aty ai prezanton kudo që ka idhuj, ose puta, ose çdo gjë që adhurohet përveç Allahut, shejtani prezanton dhe bën mrekullira ndoshta. Në mënyrë që njerëzit të shkojnë, të besojnë, të fillojnë të lidhen me këtë gjë, me këtë statuën, me këtë ikonën, me këtë varrin, apo me diçka tjetër. Do të thonë, në çdo vend ku ka adhurime ku nuk adhurohet Zoti, ose njerëz që predikojnë këto lloj adhurimesh, prezanton edhe djalli mallkuar dhe i cili, do të thonë, mundohet me nëpërmjet fuqisë dhe pushtetit që ka mbi djajt dhe shejtanët që mund të kenë njerëzit, t'i largojë në mënyrë që prandaj, njerëzit kalojnë në besim të kjo gjë apo ajo gjë. Prandaj ndodhin shumë mrekullia ndaj nga India, ëh. Ndoshta nga disa popuj që vërtet kanë adhurimin e idhujve, kanë sistem mendimi, sistem jetë. Atëherë, kjo është e para. E dyta, në çdo vend ku ka mashtrim të madh, për shembull, profeti Alayhis salam thotë, në për tregje, në për pazare, shejtani ka vënë flamurin e tij. Pra vendet, interesante, po? Pse? Sepse në to zakonisht ka mashtrime, ka falsitete, ka spekulacione, ka reklama boshe, etjere, etjere, dhe normalisht, ky është vendi i shejtanit. Në çdo vend ku nuk përmendet Zoti, ku nuk, domethënë ku nuk këshillohet për mirë, ku nuk bëhen vepra të mira, është gjithashtu dhe vendi i Iblisit. Normalisht që njeriu në jetë mund të kalojë situata të tilla që mund të jetë, domethënë i predispozuar që të jetë edhe ai, domethënë një folës në emër të drejtit,
ose në emër të shejtanit, atëherë kur njeriu domethënë nuk ka lidhjen e duhur me Zotin, mund të pushtohet nga mendimet e djallit dhe mund të flasë si një djall. Madje ky lloj djalli është më i keq se sa djalli i xhinve. Pra ndonjëherë njeriu bëhet më i keq sa djalli, ose ndonjëherë njeriu mund të bëhet zëdhënës i djallit në tokë, zëdhënës i drejtit në tokë. Atëherë kur njeriu nuk ka raporte të mira me Zotin, atëherë kur njeriu është i larguar nga Zoti, normalisht që ai do të jetë një shejtan, por një shejtan që ti e sheh. Pra ai si ai tjetër që kur thua "Eudhu billahi minash shejtan rajim", ai largohet, kurse ky rrin me ty, bën muhabet. Kjo është pikërisht ajo që thuhet ka ndër njerëz shejtan? Po, kjo është ajo që thuhet ka ndër njerëzit shejtan. Desha sqaroj diçka, nuk e di ke mashtrimi që u bëri shejtani Ademit dhe Havas, ka mashtruar në një farë mënyrë në atribute sesa në një të vërtetë që ekziston bota. Pra, ai aty që se ka ja ka vendosur vetvetes në një farë mënyrë, sepse kam asur këtë lloj kontestimi ose këtë lloj diskutimi ndër njerëz. Pra, gënjeshtër në këtë rast ka të bëjë vetëm atributet. Ai ka marrë disa atribute që nuk i ka në një farë mënyrë, po jo se ka gënjur në kuptimin e ekzistencës së botës së përditshme. Absolutisht jo. E qartë. Ajo që është e rëndësishme, domethënë është se natyra e drejtë ose shejtani i mallkuar ka dy cilësi ose dy vese, si themi, ose dy gjëra me të cilat ai specifikohet. Ka mendim madhësinë dhe ka smirën. Dhe çdo njeri sa më shumë të ushqej mendje madhësi, sa më shumë të ushqej smir, aq më shumë ka marrë dhe prej vetive të iblisit. Pra, aq më shumë shejtani ta ka zënë vend tek ai. Pra, nëse do të themi ku është djalli ose ku është fshehur, faktikisht vendi i tij i vërtet është çdo njeri. Nëse njeriu aty i jep hapësirë për të inspiruar dhe njeriu është zbatues i rregull të porosive të ti, aty është djalli, madje ky njeri mund bëhet djalli vet. Dhe në momentin që njeriu nuk i jep atij hapësirë, dhe në momentin që ai mundohet të inspirojë, njeriu e largon, duke thënë "Udhu billahi minash shejtanir rajim", besova në Zotin, etj. Prej formave që falet, merr abdes, agjiron, lexon Kur'an etj. Shejtani nuk zën vend tek ai, ndoshta thjesht mundohet herën pas here të frymëzoj apo të inspiroj, mirë po nuk ka vend, nuk gjen vend tek ai. Kështu që ai fshihet tek njeriu faktikisht. Njeriu është ai i cili i bën si më thon Saidi, pra e pret rrimet ose njeriu është ai i cili ia mbyll dyert edhe i thot stop. Po sepse duke pasur parasysh atë vizatimin, atë portretin e shëmtuar që vizatoi njerëzit të tij, çdo njeri a mund thuhet që le ta mendoj sikur të shoqërohet, sepse çdo kush kërkon të shoqërohet me një figurë simpatike. Ne edhe në raporte shoqërore e duam që shokun ta kemi më të pashëm, më të veshur mirë, apo jo? Në një farë mënyrë dhe le ta imagjinoj njeriu sikur në krah të tij ose bashkë me të po pi kafe, por i e kupton me një figurë aq shëmtuar që të ka datën kur e shikon të vizatuar në një farë mënyre. Mirë, atëre, pjesa tjetër është se si vepron pra në një farë mënyre shejtani tek njeriu dhe Zoti në Kur'an në këtë thesar të jashtëzakonshëm në një farë mënyre e paraqet të gjithë atë mënyrën se si shejtani shkon në syt ashtu siç paraqet në një farë mënyre dhe gjithë recetën e duhur për të mbrojtur prej shejtanit. Do ta shtjellojmë këtë në pjesën e dytë të emisionit, një pauzë të shkurtër. Ku fshihet djalli dhe çfarë bën ai? Këtë po diskutojmë në këtë emision të radhës thesar me Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja. Atëherë, në pjesën e dytë të emisionit, siç e tham, ne do sqarojmë atë se si vepron ai, cilat janë mënyrat që ai përdor për të mbrojtur. Atëherë, o njerëz, po marr një ajet caktuar, o njerëz, është ajeti 168, surja El Bekare, ushqehuni me të gjitha ato gjërat e lejuara e të mira që gjenden në tokë dhe mos ndiqni gjurmët e djallit, sepse ai është një ment armiku juaj i hapur. Tash, këtu kemi në një farë mënyrë përcaktim statusi direkt, armiku juaj i hapur.
Armik i hapur i njeriu, sepse qysh me Ademin alayhissalam, edhe fundi e fundit Ademi alayhissalam, çfarë i bëri iblisit? Kush ishte e keqja që i bëri iblisit? Pra asgjë, s'kishte, do të thon, asnjë, si më thon, nuk është se i mori diçka apo i preku diçka apo e cënoi në diçka. E Zoti thotë është armik i hapur, pra nga Ademi alayhissalam deri tek njeriu i fundit, nuk ka njeriu që lind në këtë botë që mos tjeti nga smuar për shejtanit, pra nuk shpëton dot njëri për shejtanit mankuar. Mirë po ka njërës që i binden dhe ka njërës që nuk i binden, varet nga përkushtimi që ka njëri dhe lidhja që ka me Zotin gjithësis. Shumë interesant ajeti aty se e lidh bindjen dhe idealit me të ushqyerin, pra ka të bëj shumë mënyrës si ushqyet njëri ju, sepse në momentin që mundohet tjetë sa më i pasur në të ushqyer, brenda halalit, me djersën e balit, shejtani nuk ka vend në këtë lloj mënyrë të ushqyerit. Dhe në momentin që njeriu i intereson thjesht ushqehet, pa pasur parasysh se nga vjen, se si ushqehet, sa është halal, sa është i pastër, pa hyrë hak tjerëve, ose duke hyrë hak tjerëve, në këtë rast shejtani bën vend tek njeriu dhe Zoti na ruaj ky njeriu bëhet zëdhënës i idealit në tokë. Po ashtu edhe mënyra e ngrënit, për shembull në Islam, njeriu kur han duhet bëj bismillah që mos haj shejtani me të, duhet haj me dorën e djathtë në mënyrë që mos ushqehet shejtani kështu me radhë. Le të vim tek ajeti që thotë dhe mos i ndiqni hapat e shejtanit, gjurmët e shejtanit. Pra domethënë nuk është se shejtani është dikush që të flet direkt drejt për drejt dhe ti bën ose nuk bën. Shejtani funksionon ose drejtë ose djalli funksionon me ngacmime mendore, që do të thot, a i vjen tek njeriu dhe orienton drejt një vepre X apo Y. Dhe normalisht, dietarët islamit thonë se djalli mallkuar përdor disa metoda për devijimin e njeriu. Për këtë arsye thot Zoti gjurmë. Ja, më fal, po un po lexoj iblisi tha, më jep afat deri në ditën kur ringjallën njerëzit. Më jep afat në një mënyrë përcakton dhe ndërvarësinë, sepse është një çështje tjetër ndërvarësia. Është komplet i pavarur apo ka një lloj ndërvarësie? Iblisi tha, më jep afat deri ditën kur të ringjallën njerëzit. Allahu i tha, ti je nga ata që është dhënë afati. Pra në një mënyrë e ka liruar nga zinxhiri atë qenin, sepse është ajo fabula e një qeni të egër, ku i thonë, pse shka qënë, është një fabule e tillë, çfarë do të bënit ju, do drejtohet një mësues në zënzve, që ose do ishit para një tufe me vedele, por aty është një qenë me fjallë e ashtu. Njëri tha kështu, titri tha ashtu, jo, tha zidhe ashtu, e të zotit, ore mbaj qenë me përmënyre. Edhe kajsë. Po, më shpigohet më mirë. Pra, ka një ndërvartësi. Absolutisht, ai nuk është se është lënë, madje ka dhe një ajet tjetër kuranor që ai thotë, un do të kem pushtet mbi gjithë njerëzit përveç njerëzve të tu të devotshëm. Në një rast tjetër përveç njerëzve të tu të sinqertë. Pra ai nuk mund të ketë pushtet mbi çdo njeri. Dhe këtë pushtet atij ja ka lënë Zoti si sprovë. Dhe vjen një ai moment tjetër, po pse e krijoi Zoti shejtanin? Pse e krijoi djallin? Normalisht që Zoti është i plotfuqishëm dhe i urtë në çdo gjë që bën. Dhe Zoti krijoi djallin pikrisht në mënyrë që njeriu të vihet në provë. Sepse po të ishin gjithë normal, gjithë mirë atëherë ku do të ishte vendi, ku do të ishte arsyeja e provës. Pra ai ekziston i krijuar nga Zoti gjithësisë si një provë për njeriu që i sinqerti të jetë i sinqert më të vërtet dhe ai që nuk është i sinqert me pak del në realitet natyra e tij ose fshehtësit që ai fsheh brenda. Atë le të vim tek gjurmët e djallit. Zoti thotë mos ndiqni hapat ose gjurmët e djallit, që do të thotë nuk ndodh ndonjëherë që shejtani të vi tek njeriu dhe ta çojë në ekstrem. Nuk ndodh kur. Një që ka kaluar në ekstrem, do të thotë se ka kaluar disa faza më përpara. Pra, le të themi për shemb, kush mund të jetë ekstremi i jetës njeriu, vetvrasja. Njëri nuk kalon në vetvrasje, jemi duke ne sot mbare mirë, duke ngrënë, duke pirë, dhe morim vesh se dikush vrau veten. Absolutisht, ky njeri ka kalu në sprova nervore, ky njeri mund të ketë brenga, angst, stres, depresion, problemet më dha që ai nuk u jep dot zgjidhje derisa arrin tek vetvrasja. Po kështu dhe i moraliteti, nuk ka njeri që bjen i moralitet në momentin e parë, ka hapa derisa njeri përfundon në vërtet. Edhe vjedhja, nuk ka njerëz që vjedhin me njërmi, po trajnohen, mësohen, orientohen, pastaj kalojnë deri. Pra, domethënë Zoti thotë mos ndiqni hapat e djallit
Dhe më thonë se shejtani, dhe më thonë ka një strategji për ta humbur njeriun, dhe varet nga zgjuarësia e njeriut, varet nga menquria e tij, varet nga devotshmëria e tij. Për shembull, njëri i cili ka probleme të mëdha në jetë, shejtani ka shumë të lehtë ta çojë në një dhujtari direkt, i cili nuk ai që nuk njeh fe, që nuk njeh besim, që nuk njeh librin e Zotit, ai që nuk njeh profetin alayhis salam, shejtani ka shumë të lehtë të shkojë zgjidhjen filan vend, e orienton ku ta gjejë zgjidhjen. Pra, gjëja e parë që bën ai ose si më thën taktika e parë që përdor në humbjen e njeriut është ta hedhë atë ose ta çojë atë në idhujtari, në ortakëri ndaj Zotit, që mund të jetë çdo gjë, e rëndësishme të besoj se edhe dikush tjetër mund të bëjë atë që e bën Zoti, ose ta çojë në njeriu në mohimin e Zotit, siç ndodh me rastin agnostikëve apo ateistëve. Nëse nuk mundet të këto të dyja që është si më thën arma e parë ose taktika e parë e shejtanit, sepse njeriu mund të jetë diçka më shumë sesa kjo, atëherë nëse nuk e çon dot në mohim, nëse nuk e çon dot në idhujtari, atëherë mundohet që ta çojë njeriu brenda fesë dhe besimit në devijime. Për shembull, ja bën mbar tekfirizmin, pa me bo qafir muslimanët, ja bën mbar mendimin se dëgjoj, besimi është në zemër. Okej, ka Zot, ka profet, ka gjykimin, po besimi është në zemër. Pse njeriu duhet të lodhet, pse një pra i bën mbar devijime të caktuara. Pra nëse nuk e çon dot në idhujtari ose në mohim, atëherë mundohet që brenda fesë dhe besimit ta çojë në devijime ekstreme, devijime që kanë bënë me ekstremizëm shtrëngues apo me ekstremizëm liberal. Nëse edhe këtu e humbet, atëherë ka një taktikë tjetër, mundohet që besimtarin, i cili është vepër mirë e tjerë, ta hedhë në mëkate të mëdha. Ta hedhë në moralitet, ta hedhë në vjedhje, ta hedhë në gënjeshtër, ta hedhë në gjërat cilët janë konsiderohen në islam mëkate të mëdha dhe probleme shumë të mëdha. Nëse edhe kjo taktik e ti dështon, dhe më thënë atëherë mundohet një që ta hedhë në gjunahet vogla, pra ai që nuk bën mëkate të mëdha, atëherë le të bëjë mëkate të vogla, shikimi, dëgjimi, e folur, përgojimi, kështu me radhë. Nëse edhe te kjo pikë ai dështon, atëherë mundohet që njëriun të angazhoj nga bërja e veprave të mira. Pra, njëriu ka ndërmend të bëjë diçka shumë të mirë, atëherë çfarë i bën? I sjell ndërmend diçka tjetër që s'ka lidhje fare. Për shembull, dikush niset për të bërë një vepër të mirë, i hap një punë tjetër e cila nuk ka fare shpërblim të. Ose në emër të një pune të mirë të vogël i humbet shpërblimin në një pune të mirë të madhe. Për shembull, le të themi, është nisur për në xhami dhe rrugës për në xhami merret me pastrimin e rrugës. Pastrimi i rrugës është sevap dhe shpërblim i madh. Po ajo mund të bëhet edhe mbas faljes. Mund të bëhet edhe mbas ti të kryesh faljen. Mirë, po angazhimi i tij me atë i iku namazi për shembull. Iku namazi. Ky faktikisht e bëri një vepër të mirë, po kjo vepër e mirë ishte mirë. Më pak se sa ajo vepra e mirë, gjë që ky njeriu mund ta kryente më pas, sepse nëse është diçka që duhet bërë në moment, çështë tjetër. Pra ai, siç thatë edhe ju, mundohet që njeriu ta humb edhe përdor një taktik në humbjen e njeriu dhe nuk është se iblisi, domethënë, vjen tek njeriu dhe i flet atij dhe dhe ai i bindet atij. Ai tha për shkak se ti më flaket e un do t'u zëprit njerëzve në rrugën tënde, është dhe kjo të drejtë. Po. Do t'u zë në rrugë të drejtë, pra e përcakton në farë mënyrë. Rruga e drejtë është rruga që çon tek Zoti. Shejtani zemprit, pra është i ndërgjeshëm në farë mënyrë për rrugën e vet që ka zgjedhur. Shejtani është i ndërgjeshëm për rrugën e vet, se Zoti si bën pa drejtësi askujt. Po. Ai vetë zgjodhi këtë, ai vetë ka këtë prirje. E do t'u qasem atyre nga përpara dhe nga prapa, nga e djathta dhe nga e majta. E kështu ti do të vëresh se shumica prej tyre nuk të janë mirënjohës. Pastaj çfarë thon? Allahu tha, dil për andej për buzur dhe i përjashtuar, pa dushim gjenemi do të mbush me ty dhe të gjitha ta që shkojnë pasteje. Pra, edhe këtu kemi, pastaj, është shumë e bukur si pjesë kjo, me pjesë pëse sjarohet gjithë situata në i farë mënyrë, absolutisht. Gjithë shka sjarohet, ndërsa Ademi i tha, o Adem, banoti dhe bashorti jote në gjenet dhe anët që të dëshironi, po mos ju afroni kse peme se bëni keqëbërës, pra i po zoti a sjarohet. Djalli u përshpëriti për t'u zbuluar pjesët e trupshme. Pse është kjo pjesët e trupshme? Okay. Për t'u zbuluar pjesët e trupshme, të mbuluar ato trupit e tyre dhe u tha, Zoti juaj u ka ndaluar pemën vetëm që mos bëni ëngjëj ose të pavdekshëm. Dhe ju betu atyre duke thënë, vërtet, unë jam për ju këshillues i sinqertë dhe i mashtroj me dinakrinë e tjera vazhdojnë tjetër. Atëherë,
Atëherë le të vim tek ajo pjesa që shejtani nuk mund të ndikojë tek njerëzit sinqert, tek njerëzit e pastër që janë të lidhur shumë me Zotin. As nuk mund të ketë ndikim tek njerëzit e devotshëm, tek njerëzit që janë përkushtuar Zotit gjithësisë. Pra janë dy kategori njerëzish që shejtani nuk mund të ketë pushtet, nuk mund të ketë ndikim tek ata. Kush është i sinqert, siç është me rastin e Jusufit alayhisalatu wasalam, kur Zoti tha se e ruajti nga sprova që i ndodhi, sepse ai ishte prej robëve të Zotit sinqert. Dhe njerëzit e Zotit devotshëm. Le të vim tek rasti i përshpëritjeve. Ka diçka që quhen përshpëritjet e djallit, që i vinë njeriu vazhdimisht në kokë dhe mundohen që njeriu vazhdimisht ta fusin në dyshime në raport me veten e tij, me bashkëshorten e tij, me prindrit e tij, me farefisin e tij, me njerëzit e tjerë, pra quhen përshpëritjet e djallit. Dhe ka përshpëritje të djallit që kanë bënë edhe në raportet me Zotin. Pra njeriu mund të jetë besimtar, mund të jetë mirë në fenë e tij dhe i vinë përshpëritje po si është, po si që është tek për Zotin, apo për me lajket, apo, du më thënë, ka vuajtja, ka njërë që e kalojnë edhe në vuajtje këtë situatë. Dhe profeti a.s. du më thënë, ka një ngjarje që të rëgonë se vinë një grup njërzështë, tek profeti a.s. më thënë, o profeti Zotë kemi nga cmime, du më thënë, na vinë mendimet cilat përshpëritje në kokë që më mirë për ndonjërin për nesh vdiste sa ti kishte këto mendime, të më thonë si është Zoti, si mund perceptohet Zoti, forma Zotit e tjere tjere. Profeti Alisam qeshi, ta me të vërtet, thanë, po me të vërtet dhe ndihemi keq për këtë, ta profeti Alisam, ky është argument se shejtani ka filluar t'i humbi shpresat nga ju. Pra nuk i ka mbetur shejtani vetëm se është duke u larguar për ishtë thjesht, ej, po, si mund tjetë Zoti, para mendojeni, pa, dhe më thonë është fundi i djallit tek njeriu, në momentin që ai tenton ta ngacmoj me të tilla ngacmime për shpëritjet e djallit që unë vezvese në gjuhën fetare dhe islame. Gjë që normalisht ka zgjidhje, dikush erdhi tek profeti dhe tha, nëse kam ngacmime dhe përshpëritje nga djalli, çfarë të bëj? Tha profeti Alisam, nuk i ndahet djalli shejtanit në njërit për ju shdesat i thotë, kush e ka krijuar qiellin dhe përgjigjet vetë iblisi, Allahu, tokën Allahu, pa Allahun kush e krijoi, po Zoti nga erdhi. Prandaj tha, nëse dikush gjen ngacmime dhe përshpëritje të tilla, atëherë le të thotë, amantu billah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kam besuar në Allahun, kërkoj mbrojtje prej Allahut prej shejtanit mallkuar. Pra, si më thon, bëj një mendje të lehtë fare, se ka njerëz që thon kam mendime, çfarë bëj, ndiejm keq, dhe unë i them vëlla, si, jeto sikur këto mendime nuk ekzistojnë. Pra, sikur nuk janë. Jeto normalisht sikur këto mendime nuk janë. Po, nëse djalli fillon të të josh, kërkon mbështetje te Allahu, me të vërtetë ai dëgjon të gjitha dhe i ditë të gjitha, është një ajet i surës Fusilet. Ajo që thapë ju më herët, ajo i shembulli i qenit me barium, si më thënë. Në momentin që një ka një problem t'il, me barium mund të zhidhë problemi. Bariu i shejtanit është Allahu. Atë, kemi një kohësisht edhe ajetin kuranor, o Zoti im, kërkoj të më mbrosh nga nxitjet e djajve dhe të këtim bështetëm, o Zoti im, që të mos i kemë që mos i kemë pranë meje. Po, është dhe kjo pra që besimtari këshillohet në farë mënyrë, a kupton që çdo moment kërkojmë mbrojtje nga ajo që ju e sjaruat i Zotit qenit. Kështu që gjëja më e mirë që mund të bëjë njeriu është të jetë mirë në raportet e tij me Zotin. Kështu që është një garanci, pra po vendosur. Është garancia, është vetë garancia. Për këtë arsye ne themi, njeriu i cili fal namazin, njeriu i cili është i rregullt me përmendjen e Zotit, njeriu i cili mundohet të jetë korrekt me agjërimin e Ramazanit, njëri i cili mundohet që nga pasuria që i ka dhënë Zoti t'u japë të varfërve, të ndihmojë të varfërit, njëri i cili është korrekt me prindrit e tij, njëri i cili mundohet të jetë brenda halalit, pra ruhet nga haku i tjetrit, pra nuk i hyn hak askujt, nuk prek pasuritë të tjerëve, nuk merret me njerëzit e tjerë, me gjuhën e tij. Ky njeri është i mbrojtur nga Zoti dhe shejtani nuk ka vend te ky njeri. Dhe në momentin që njeriu ka probleme me namazin, në momentin që njeriu ka probleme me haramet, në momentin që njeriu ndërhyn në jetët e të tjerëve, normalisht që ky njeri është, domethënë, i udhëhequr nga shejtani, është i udhëhequr nga djalli i mallkuar. Kështu që aq e lehtë është që shejtani mos ketë vend tek ne, aq e lehtë është që ne të bëhemi vend strehim për shejtanin mallkuar, për djallin. Edhe diçka e fundit, sepse po vinë minutat e fundit të misionit, në disa lloj besimesh që ekzistojnë, jep edhe kjo tablo, sikur pra shejtani është pronari i ferit në një farë mënyrë, ose ajo tjetra që shejtani është në duel me Zotin.
Është vërtet që e hasim një gjë të tillë, domethënë, madje ndoshta edhe në predikime, domethënë paraqitet se sikur Zoti dhe djalli janë në duel të vazhdueshëm. Faktikisht kjo nuk është e vërtet, flasim të paktën sipas Islamit, sipas Kuranit, Zoti e afatizoi. Domethënë Zoti i la kohë kaq. Çështja tjetër, domethënë nuk mund përballet krijesa me krijuesin. Sado e keqe, sado e tmerrshme, sado ti ketë dhënë Zoti pushtet, nuk mund të përballet krijesa me krijuesin. Gjëja tjetër është djalli pronari i ferrit, sepse ka besime, sidomos besimet sataniste, cilët besojnë se ata, domethënë, e adhurojnë djallin, me kuptimin që meqë djalli do të jetë pronari i ferrit, domethënë t'u aleçoj punët, t'i kenë punët mirë, domethënë, nga që djalli do të jetë edhe mund të futet negociata për shembull. Mund të futet negociata dhe mund t'i toleroj. Faktikisht Zoti thotë në Kur'an se Zoti i djallit është Allahu. Zoti i ferrit është Allahu. Mbikëqyrësit e ferrit janë 19 melajke dhe djalli do të jetë pjesë e dënimit në zjarrin e xhehenemit, siç tha Zoti në ajetin që ti e lexove gjatë emisionit, gjatë pjesës së parë, la'amla'anna minke o men të bakë e minhë me gjmi. Do të ambush gjehenemin me ty dhe gjdo kënd që pason rrugën tënde. Pra, gjehenemin do të ambush me ty dhe pasusit e tu. Pra, gjithë do t'jen lënd djekse e zjarit të gjehenemin. Dhe nuk ka shejtani gjë në dorë. Për këtë arsye, ka diçka që quhet në botën tjetër, hutbja ose ligjërata e djallit. Për të këto desha të përmendë. Fundi fare, ju mbetet disa prej njerëzve në ditën e gjykimit një shpresë vetme, që është djalli. Mendojnë se ndoshta duke goditur djallin, do të arsyetohen për para Zotit. Është ajo që thamë, ku është vendi i djallit, ku është fshehura ai. Ka njerëz që kujtojnë se pikërisht ishte djalli dhe gjitha fajet i ka djalli. Dhe Zoti i lejon djallit, ditën e gjykimit, që të mbajë një fjalim. Dhe pjesë e këtij fjalimi është: unë nuk pata pushtet mbi ju, thjesht uftova dhe ju ishte ajo përshpërita dhe ju mu bindët. Çfarë faji kam unë? Ju nuk mund të më qortoni mua për diçka që e keni bërë vetë. Unë edhe ju të gjithë bashkë do të përfundojmë në zjarrin e xhenemit. Pra e pranon në këtë mënyrë, me fjalë fundin e tij. E pranon fundin e tij, pra për këtë arsye them, domethënë që sipas Islamit, sipas Kuranit, është alogjike të mendohet përballja e krijesës me krijuesin, dhe është alogjike që gjëja që Zoti ka përgatitur si ndëshkim për kundërshtarët e tij, t'ia lërë në thojza krye kundërshtarit të tij. Kështu që nuk është as pak logjike, domethënë. Po ajo që unë dua të them, domethënë që ne njeriu besimtar është më i fortë se sa djalli, inna kayda shejtani kanë dhaifa. Kurthet e djallit janë të dobta, thot Zoti në Kur'an. Kështu që në momentin që njeriu i ka punët mirë me Zotin, ai është i fort dhe i gjithë pushtetshëm ndaj kurtheve të shejtanit. Në momentin që një ka humbur lidhje nga Zoti, atëherë më të vërtet shejtani tek ai mund të bëjë çuditëra me ngacmime, me edhe diçka të fundit me që përmendëm atë shëmtinë e portretit të shejtanit, ndërkohë që ti pse tu ka fiksuar kjo shëmtia, ai faktikisht është i shëmtuar, por tu orientuar, nuk e di se çfarë mendon ti tani në mendin tënd. E kam thjesht për të orientuar në disa sigurisht se në fjalorin popullor ekziston dhe ajo që me përgëdheli i themi ndokujt nga njerë me fjale shejtan. Faktikisht nuk është term për t'u lavdruar. Nuk është term për t'u lavdruar. Po shqiptarë tonë edhe qafi, a qafi. Gjë që nuk është e mirë. Mirë atëherë, unë të falenderoj që ti ne e bërët qartë, maj sa munde, dhe sigurisht duke ju referuar thesarit të Zotit. Dhe përmendja e Zotit që mos ta harrojmë, do të thonë, sa më shumë përmendet Zoti, aq më shumë ai do të jetë larg jetës tonë, sidomos kur ham, kur pim, kur futemi në shtëpi, kur dalim për shtëpi dhe me fëmijët. T'ia përmendim Zotin fëmijëve, t'i këndojmë pjesë Kur'anit në mënyrë që të largojmë nga shejtani mallkuar. Faleminderit pra që na e sjerove edhe vendodhjen e tij, edhe atë çfarë bën, edhe mënyrën se si të mbrohemi prej tij. Miru takofshim në thesar të tjerë.